Ekonomi ndikur të qëndrueshme, standardën Purs këtë herë vlerësoi si negative. Kryetari I opozitës tha se me minus do të vlerësohet edhe qeveria Rama Meta. Lulzim Basha u tregoi shqiptarëve ato që nuk do të mund t'i kenë më, siç I kishin në qeverisjen e demokratëve. Rritja drastike dhe amatoreske e borxhit, në ignorim të çdo logjike të shëndosh ekonomike, do të bëjë që taksat e shqiptarëve në vend që të përdoren për investime publike të shkojnë për financimin e kostos së rritur të borxhit. Prandaj me sa duket nuk janë parashikuar investime publike për vitin 2014. As rritje rrogash apo pensionesh. Për më tepër, qytetarët nuk do të mund të shohin asgjë të realizuar nga premtimet e mëdha të fushatës zgjedhore të Edi Ramës. Nuk ka e nuk do të ketë ulje të borxhit. Nuk ka e nuk do të ketë shërbim shëndetësor falas. Nuk ka e nuk do të ketë legalizim falas. Ulje të taksave. Rritje të asistencës, punësim masiv, rend brenda 100 ditëve e plot premtime tjera që fryn tullumbacën e rilindjes. Ka vetëm përkisim në të gjitha aspektet, vetëm rritje të papunësis, rritje të borgjit, rritje të vrasjeve, aksidenteve, pasigurisë përgjithshme, vetëm paligjshmëri, arbitraritet, megalomani. E kanë bërë nga paaftësia apo e kanë gjak mashtrimin. Pyesin sot shqiptarët, ku shohin se tullumbacja e fryrë e rilindjes është fryrë dhe s'ka mbetur asgjë nga ajo. Detyra opozitës në këto kushte sipas Bashës është një angazhim I fuqishëm për çmontimin e mashtrimeve të shumicës në qeverisje. Qytetarët duhet informohen për këtë qeverisje, për faktin se ata 6 muaj më parë u mashtruan. Në zonat tona zgjedhore, në media, në çdo formë komunikimi duhet bëjmë të ditur se asnjë prej premtimeve të qeverisë nuk po mbahet dhe nuk është në rrugë të mbajtjes. Përkundrazi, ky ekzekutiv po e fut vendin në një kurs kolapsi ekonomik, çka do t'i kushtojë shumë çdo shqiptari dhe të ardhmes tyre. Kreu I Partisë Demokratike tha se vetmja fushë ku qeveria ka shënuar rritje janë shfaqjet televizive, por për pak kohë edhe atës do ta ketë më.